Allah? Qa të bëj, Allah? Jo, e kisha fjalën, më mësove me atë tjetrën që s'të kërkonte gjë ajo, vetëm qeran të kërkon në fund. Tha Lungo, kjo është gocë e mirë, tha. Kjo s'kërkon gjë, ajo më griu, tha, si për me të kërkuar, tha, e para. Po t'ja rregulloj, Allah, po s'kam lek 105, kisha 400.000 sot, ngel edhe 100, ikën 300.000, 100 euro. Po sa të kërkuan, sa të kërkoi? Non se può cambiare. Të s'po e kupton ai, vetëm kur ta kuptojnë në fund. I zim hakat asaj tjetrës. Sa kërkon aty mërë për ta rregulluar? Es una cuestión de que hay que mandarlo a traer. Però quanto costa aggiustare tutto? Non sappiamo. Pa tjetër, si u hajnë. 120. Situata, mire ke tu. Però, ah, c'è Napoli bella, ma si può aggiustare sicuro? Si può. Si può aggiustare, sì. Imagjino Gucci. Sì. Imagjino ku rregulluar atë. Però quando si chiama Ma c'è cambia il vërtet, schermo, eh, il telefono non funziona bene dopo. Jure, po ai e Ok, mbyllet. dai, facciamo per mañana. Ah, con razón, era inveciato. 14 Tina. Es un cole. Ere pa që po bëj kështu kaq shumë wina bashkë. Për zotin. Ua që më shumë të gjithëve. Si un solo pedazo especial ya se daña todo. Amigo, tu tienes nuovo telefono anche usato. Un telefono Seconda. Sì. Che prezzo? Quanto costa? Lei ka njerëz krejt Nuevo, bashkë. non nuevo, amico. Usato. ¿Qué cómo hacen? No, uno, Napoli bella, ja mua Allah. Ai, sa Questa este. Kam internet, non tengo internet aqui. Esto. Momento. O Lungo e kishe më mirë atë. Amigo, tiene internet aqui? Në futi si kjo Chiaro. parë kjo. Ricaricar giga. S'ka i Kam shkri. internet Allah. E, ke, tash ke. Po i ki pak si kështu. Nuk është Eh, fort i ma, mirë. ma përse nuk? Kam internet Allah se më ziu jetë ky interneti. Allah. Ke, po nuk e ke, nuk është shumë i qartë, duke se di se ke mirë. S'ke mjaftueshëm. Kam e se se vizime, nuk kam, nuk kam. Më ziu jetën ky interneti Nuk kam, Allah. nuk kam. po. Ore, nuk Ne të shohim, o Lungo, mirë ka. Të shohim ne, tamam tash. Gjyla drejt Ajzen. Ma ziu jetën ky interneti Allah. Auto Juna, Ma perché faleminderit për internet pjesën sempre si tjetër. blocca aqui, sempre? Cazzo, quanto? Po pra, ata po mendoj dhe unë nëse do me ikë në stil. Sì, però io ora non tengo denaro, mañana. Ora non possibile. Internet no bueno, amico, mira, se blocca TikTok sempre. Se tienes claro, claro. No, ricaricar, giga. Recarga, sì. Un momento. No hay. ¿De cuánto? 32.000. 30.000. Sì. No. Ah, ora c'è internet bueno. Lej ka njerëz. Ngec në herë. Allora, esta quanto costa? 2,20. Lej ka Questo çuna si può aggiustare o no? Sì, però pa mañana yo Lo so, ma io non ti posso aiutare ora, non posso fare magia. Ti do il mio telefono. Nuk mund të bëj magji, nuk mund të ndihmoj tani. Però tu me das mañana. Vale. Jo, se të ngecë. E, çna, polli be, be, Epa, Allah. Tatiana, Yo tengo TikTok aquí, tengo todo. Momento. Po çuna t'ja jap telefonin apo jo valla? Drejt për dy njerëz. Ja, ç'e. Se... Video tri. Çmende o Gjule. Bye, zemër lale, thank you so much. Jo po shikon telefonin tim. Në belat madhe. Gjule dritë. Vëtem paranoia. Quindi esta si aggiusta mañana. Quanto costa? 120. 120. Më mirë rregulloja, o ti, o lungo, nesër? Nesër më mirë Po rregulloja, lembra bëj pak pesas tani. E pa jo, ma aggiusta, mo lascia Se esta. telefoni i dytë duhet, Io më non mirë posso cancellare. rregulloja. Tre lule njerëz po i patë, po më Io, io ti do mio telefono, però io, però io tengo muchas cosas aquí, TikTok. Lasciamo esta aquí mañana, Gjule te dritë. pago io il telefono. Tranquillo. Come Eca ndej ti o babale, eca ndej mos na nxjerr. A ka mundësi të ikësh? Et. Se ke prishur punën. Esta mañana si Për lojrat, thjesht për lojrat e bëre aq deri në atë pikë që fillua fillove në sajte për lojrat, për çfarë se të mora lojat. Të gjithëve ju ndodh me marr Ole, lojat. beh, dai, allora. Po, Lascio dimmi, 50.000 ora. Sa të shaj? Mañana ti do il resto. Napoli, beh, dai, Allah. Një cërti për jashtë atë. Komentoni, hajde. Ok, aggiusti esto? O vuoi nuovo? No, así, pero yo necesito 3 meses que yo mamá meto TikTok y yo no le voy a... Non posso prestare il telefono perché mi serve a me. Tengo WhatsApp. Ti jap ti më çuna. T'ja jap bosh deri nesër. Do të heq shumë gjëra që duhet më mirë lëre. Më mirë lëre rregulloja nesër, mendimi im, ku dëgjon, bëj ti çfarë dush, po nesër. Po esa i dhash 50.000 pesos tani. Nesër do jap lek tjera, ç'a të bëj Allah? Po, veç ta rregulloj, mos i jep telefonin e dytë se të duhet. Mañana paghiamo altro. Mendimi im, ti bëj çfarë dush tash. A kupton? S'na nxiu jeta tëra, mua më ndodhin këto halle Allah. Qa bëhet kështu Allah? Më nxin jetë Allah. Ja nëse. Edhe një herë thash unë do më blet në i lek. E, të bredhësh natë për natë me femrat, e, të bredhësh natë për natë me femrat, le një pak më ndryshe. Ikën 100 euro mua. Ti divan aty për 7 palë. Po ç'ke ti more me mua, po unë nuk i du për shumë, po për meshkuj apo femra. Zot na ruaj. Mos haj nata shukoj. Nesër u bëra për kafe tani u Ti miku ka tari. rreskun e vet. Sa mërzit. Ose ma se të në njëri, se që ka muaj natë wina, ma se gjuan a ishe, që në kaj natë më. Qa ka interneti Allah. Sa, tu rri ulur aty, thot, po ti ky ç'a bën, ky edhe ky qef, ky tip të ndryshme. Edhe ky qef bën. Më rri Për këtu, qa bëj ka gjë. interneti më Allah. Të vjen me shkëputje, ja tani të rregullohet, her pas here. Ka ngecur Gucci fix pra. Të i do këti. E gjilla drita, i zemrën në gjë, shumë faleminderit. Faleminderit e Për qa ka ky internet? A po forcohesh, more, se i kam 16 wina, ku i ke kartelat vinë njëri t'i prishi? Mase të gjuan në një avion e njëri, merri me avion. Lajka njerëz, krejt bashkë te kesa. E sigurt iku tash. Iku? Ja ta presim, të shofim. O Lungo më dëgjon? O Lungo më dëgjon? Na iku më duket. O Lungo! Lungo! Lungo!